Merremi po në Mal të Zi, Kriporja e Ulqinit, me një traditë gati 100 vjeçare në përpunimin e kripës, është ekosistemi më i njohur në Mesdhe. Baseni i Kriporjes është shpallur kënaqë një rëndësie të veçantë ndërkombëtare, ku strehohen më se 250 lloje shpendësh që shtektojnë drejt vendeve të nxehta. Privatizimi pa suksesshëm shkaktoi shkatrimin e ambientit, gjë që alarmoi pushtetin vendor, shoqatat ambientaliste dhe Komisionin Evropian, të cilët kërkuan që përmes investimeve të ruhet ky habitat i veçantë natyror. Korrespondenti i Zërit Amerikës Ali Saleh përgatiti kronikën. Bazeni Kriporjes së Ulqinit konsiderohet ndër ekosistemet më të njohura në Mesdheut dhe si vend pushimi më i madh i shpesëve në shtektimin e tyre drejt vendeve të nxehta. Kriporja e Ulqinit, e cila ka një sipërfaqe prej 15 km katror, është shpallur kënaqë të një rëndësie ndërkombëtare ku strehohen më se 250 lloj zogjësh që paraqet një vlerë të veçantë ekologjike. Privatizimi i pasuksesshëm i Kriporjes nga një kompani malazeze shkaktoi falimentimin dhe shkatërimin e ambientit, gjë që alarmoi pushtetin vendor, shoqatat ambientaliste dhe përfaqësuesit ndërkombëtar, të cilët kërkuan që përmes investimeve të ruhet ky habitat i veçantë natyror. Duhet vënë në funksion sa më parë pombave dhe pastaj kemi një premtim nga ambasadori i Gjermanisë, do të thotë i shoqat gjermane, cila do të japë donacion. Pas vënës funksion donacion dhe 7000 euro për të filluar funksionimin, do të thotë kjo kanali i Kriporjes, por edhe për të filluar pastaj rregullimin e këtyre objekteve për të shkuar shpesët. Kryetari i Komunës së Ulqinit kundërshton që kjo pasuri e jashtëzakonshme të mbetet pronë private. Në këtë kuadër ai kërkon që të miratohet një ligj i veçantë që do të mbronte Kriporjen e Ulqinit. Kjo pronë nuk mund të jetë pronë private, do të thotë janë një pronë 15 milionë katror, do të nuk mund të jetë pronë private, do të jetë pronë shoqëria qendër me tani. Dhe ajo që është më interesant është do të ishte që të kemi ligjin për Kriporjen. Ligji për Kriporjen do të jetë atje ai që do ta mbrojë në vazhdimsi Kriporjen. Pas trësnive të ashpra nga opinioni vendor dhe ndërkombëtar dhe menaxhmenti i Kriporjes së Ulqinit është i gatshëm që të ruajë këtë ekosistem dhe të përshtatet turizmit funksional. Da se komplet në područje Solani pokuša staviti u neku funkciju. Duhet bërë shmos që Kriporja e Ulqinit të vihet në funksion të veprimtarisë turistike dhe në mbrojtjen e ambientit, sidomos florës dhe faunës, tha Vojvodiç. Komplet në flora i fauna. Kriporja e Ulqinit u privatizu me lejen e qeverisë më Malit të Zi përkundër kundërshtimit të ashpër të partive politike shqiptare, shoqërisë civile dhe organizatave sindikale. Ky lokalitet u planifikua që të shndërrohet në tokë ndërtimore dhe në komplekse banesore. Mirë po pas ndërhyrjes së Komisionit Evropian dhe të ambientalistëve ndërkombëtar, e detyruan qeverinë e Malit të Zi që të heqë dorë nga ky synim. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.